Braktisi skenën me njëherë pasi u tha se fitoi çmimin e dytë të festivalit. Elvana Gjata merë vendimin e papritur dhe i lë të gjithë pa fjalë. Këngëtari Ari Lena rëmbeu trofeun e festivalit të këngës dhe do të përfaqësoj Shqipërinë në Eurovision. Pas shpalljes së fituesës, ashtu siç ishte parashikuar, u mbajt post festival, ku tre fituesit bashkë me gazetarët do të shpreheshin lidhur me festivalin. Ndërkohë që në panel ishte Ari Lena Ara bashkë me fituesen e çmimit të tretë Sara Bajraktari, u vure mungesa e çmimit fitues të dytë Elvana Gjatës. Nuk dihet ende pse Elvana bojkotoi post festivalin, ndërkohë që emri i saj ishte përfolur prej muajsh që do të fitonte festivalin. Shaj i kënduar nga Ari Lena Ara është shpallur kënga fituese e festivalit të 58, këngë e cila do të përfaqësojë Shqipërinë në muajin maj në Eurovision. Ari Lena ka folur mes emocionesh për marrjen e trofeut, teksa ka falendëruar bashkëpunëtorët, organizatorët e festivalit, familjen e të tjerë. Ndërsa Rafeu se kjo është kënga e parë që ja ka dedikuar vetes. Nuk e kisha menduar asnjëherë këtë moment. Nuk bëj muzikë për të fituar çmime, bëj muzikë se i kam dedikuar jetën muzikës që 14 vjeç. Të gjitha këngët i kam kënduar për të tjerët, por kësaj herë shkruam një këngë për veten time. Me këtë këngë kam qarë, kam qeshur, jam ndjerë në ankth. Jam emocionuar se sot kam mamin tim në sallë. Janë të gjithë miqtë e mi. Ka thënë këngëtarja emocionuar.